Mirë po, në fenë islam është edhe një regull, sa është obligim që na të ndimojmë dhe të japim, mm-hmm. është obligim edhe të shikojmë se ku po japim. Mm-hmm. Nëse shofim që paraja jonë, ndihma jonë, bamirësia jonë kesh përdoret, atër duhet kemi kujdes se e kemi edhe gjuna. Pastaj edhe nëse shofim që paraja jonë, ndihma jonë, shkon në harame dhe në senet të këshia ose të ndalushme, mm-hmm. atëherë kemi edhe në këtë pikë e kemi të ndalushme që ndihmojmë atu. Kur të thash në vijat të trasha, do me thonë nuk shyret mm-hmm. aspekti se çfarë feja apo çfarë besimi ka ai, nuk shyret nacionaliteti, por shyret vetëm a është nevojtar. E nevojtar është, me fenë islamen është a hymë pak, mm-hmm. pak hymë se flitet, feja islam është i gjanë dhe flet edhe për vendet ndryshme globit. Fukara ose nevojtar konsiderohet një njeri cili ka për mëngjes edhe nuk ka për darkë. Mm-hmm. Mirë po, elhamdullah, këtë situatë na nuk e kemi në Kosovë. Mirë po, ka gjësende tjera, ka humanitet tjetër. Për shembull, shofim në Kosovë që njerëz të ndimojnë në faturën e rrymës atje. Mm-hmm. Një bëmirës shkanë edhe thotun e 10 familje dua, kena pas kësi kërkesa mrena organizatës tunë, mm-hmm. që vjen edhe thotun e i du, 10 familje du mja u hekë faturën e rrymës. Mm-hmm. Pastaj dikush një shërbim tjetër komunale, ose një diçka tjetër, dhe me thonë edhe ajo është humanitet edhe bamirësi. Dhe me thonë, nashta vendin të sukur puna edhe e bukës, mm-hmm. shofim që sidomos këtë Ramazan, në çdo qytet Kosovës dhe çdo furë që, mm-hmm. që pjek bukë, dhe me thonë ka me bollak bukë se cilët japin falas. Po. Dhe kjo është një, nështa kërkesat nuk jenë shumë të mdoja, mirë po ata e bojnë. Vendi prej vendit edhe koha, do me thonë, edhe festa prej festës dallon që na po. Ta zgjedhim mënyrën e bamisit.